Shkëlqësia juaj, Ministri i Jashtëm i Republikës Italiane, Luigi Di Maio. Shkëlqësi, ambasador, miq të nderuar, të nderuara deputete e deputet të Kuvendit të Kosovës, sot kemi nderin të kemi këtu mes nesh kreun e politikës jashtëm të Italisë, Ministrin Luigi Di Maio. Mik i mirë pritur e i respektuar nga Italia, partner kaq i rëndësishëm për Republikën e Kosovës. Italia është ndër vendet e para që ka njohur Kosovën, vetëm 4 ditë pas shpalljes së pavarësisë sonë. Ajo vuri në dispozicion territorin e saj, i mbaj mend aeroplanet që ngrieshin nga Aviano, duke ndihmuar qlirimin e vendit tonë, që bartej nga populli dhe UÇK-ja, duke ndaluar genocidin e Serbisë që synonte shfarosjen e shqiptarëve. Italia ka patur dhe ka kaq shumë ndikim në krejt botën. Mira vjet histori, kultur, art dhe dije prej këtij vendi aq të bukur kanë bërë jehon gjatë gjithë epoka. Ky vend që është djepi i rilindjes evropiane dhe i të menduarit modern, është burim i pashtershëm vlerash nga të cilat duhet dhe mund të mësojmë. Për vlerat më së shumti ne lexojmë në libra, letërsi, histori, qytetërimi, apo i shohim në ekspozita artesh, në teatr e në kinema. Por nga njëherë vlerat i gjenë edhe aty ku nuk ta merr mendja. Teksa po lexoja raportet e ekipit të bashkëpunëtorëve të mi, dhe po e përgadisja këtë fjalim, vura rese në shishën e lëngut të protokollit që kisha përpara, shkruhej me sa vjen. Ky produkt është prodhuar duke respektuar të drejtat dhe dinjitetin e punëtorve dhe pa i shfrytzuar ata. Ishte një produkt italian. Kosova importon për Italisë shumë çka. Më bëri përshtypje respekti për punën që reflektonte etiketa e këtij produkti. Nuk e di a është vërtet situata aq mirë sa në etiketë. Edhe pse produktet made in Italy kanë një markë të mirë globale pikrisht sepse nuk gënjejnë me ato që shkruajnë në etiketa. Por duke qenë puna koncept i nderuar dhe i gdhendur qysh në nenin e parë të kushtetutës suaj, ku thuhet se Italia është një republikë demokratike e themeluar mbi punën, ma merr mendja se ajo vlerësohet vërtet nga populli punëtor dhe prodhues italian. Respekti për punën është një nga ato vlera që ne duam ta mësojmë e ta zbatojmë edhe këtu në Republikën e Kosovës. Për qeverinë e re të Kosovës, perspektiva është plot sfida, por nga ana jonë, ka vendosmëri për të ecur përpara pikrisht përmes punës, duke mos lëshuar pe në asnjë moment sa i përket standardeve të Republikës dhe demokracisë. Për të cituar kryepiktorin botëror nga Italia, Leonardo da Vinci, tash për ne është koha kur të dish nuk mjafton, duhet të bëjmë, të kesh vullnet nuk mjafton, duhet të veprojmë. Qeveria jone ka mandatin e fort popullor për të bërë për të vepruar në koordinim me partneret tonë e vazhdimisht duke kërkuar bashkëpunimin dhe ndihmën e tyre. Zoti Di Maio, qeveria e re e Kosovës ka filluar tashmë një luftë kundër krimit dhe trafiqeve, edhe me ndihmën e bashkëpunimin e autoriteteve italiane e të vendeve tjera të Bashkimit Evropian. Ne po ndërmarrim reforma ligjore kundër korrupsionit në drejtësi e në administratë. Jemi duke punuar që të krijohen kushtet për investim në Kosovë nga mërgata jonë, por edhe nga investuesit e huaj, dhe këtu shpresojmë shumë në interesin e kompanive prodhuese nga Italia. Synimi ynë është që Kosova të jetë një vend ku përmes punës krijojmë vlerat ekonomike. Kemi popullsinë më të re në Evropë, të rinjtë kanë prirje të mëdha për inovacion teknologjik dhe janë të arsimuar mirë. Vendodhja jonë fare pranë Adriatikut e njëkohësisht pranë Evropës qendrore, ul kostët e transportit, ndërkohë që kuadri ligjor e fiskal të ne
ofron favorizime për gjitha kompanitë që dëshirojnë të vinë këtu, duke respektuar punën dhe punëtorët vendas. Italia dikur ka qenë një vend i mërgjimtarve. Saj punës e prodhimit arrin të jetë sot një fuqi e madhe ekonomike globale. Kosova ende vazhdon të jenë vend mërgjimtarësh. Por me punën tonë dhe ndihmën e investimin tuaj, jemi të sigurt që do të bëhemi shpejt pjesë e denjë e ekonomisë evropiane. Italia është fqinji më i madh i Ballkanit Perëndimor. Ajo është ekonomia më e madhe në jug të Evropës e në mesdhe. Kosova, si një vend i Evropës jugore dhe i Ballkanit Perëndimor, e mirëpret vëmendjen e shtuar diplomatike të Italisë. Vlerësoj shumë nga ana juaj, zotri Di Maio, qëndrimin e prerë që keni shprehur sa i përket domosdoshmërisë që 6 vendet e Ballkanit Perëndimor të integrohen për një herë në Bashkimin Evropian. Integrimi në Bashkimin Evropian sjell 2 përfitime të menjëhershme që rrallë vinë bashkë. Nga njëra anë e rrisin territorin e Bashkimit Evropian dhe e bëjnë atë të barabartë me kontinentin Evropian, e nga ana tjetër zvoglojnë kufit e Bashkimit Evropian. Integrimi i vendeve tona heq kufit e brendshëm që janë kosto e panevojshme dhe e tepërt financiare por edhe strategjike për ju, por edhe për ne. Zgjerimi i Bashkimit Evropian shkurton kufirin në të cilin mbrohet Bashkimi Evropian. Kosova ka zbatuar gjithë kërkesat që janë bërë prej vendeve të bëjës. Këto kërkesa kanë qenë më shumë se sa ato që janë bërë vendeve të tjera. Me gjitha të, ne i kemi zbatuar detyra tona. E falendrojmë shumë Italinë dhe juve që pandërprer insistoni që bëja të liberalizoj vizat me Kosovë. Kjo tregon një miqësi të vërtet mes dy vendeve tona. Presim që Bashkimi Evropian ta mbaj fjalën dhe të liberalizoj vizat për Kosovën. Miqësia jonë me vendet e BE-s është e patundshme dhe e paçmuar. Mirë po, për të cituar një tjetër personalitet që vjen prej gadithshullit Apenin, Ciceronin, miqësia e vërtet është e përjetshme, por mbos mbajtja e fjalës së dhënë nuk mund të jetë gjatë. Sa i përket çështjes së dialogut me Serbinë, ju vini pas një vizite në Beograd, dhe në agendën tuaj, diplomacia balkanike ka zënë vend prioritar. Ne do të jemi vazhdimisht të hapur për takime dhe dialog me synim arritjen e njohjes së dyanshme, siç është shprehur edhe presidenti i Shteteve të Bashkuara të Amerikës, zotri Joe Biden. Kosova është sinqerisht e interesuar për gjetjen e zgjidhjes së këtij problemi, por zgjidhje mund të jetë vetëm njohja e pavarësisë sonë, të cilën tashmë e njohin shumica e shteteve të Organizatës së Kombeve të Bashkuara, 22 nga 27 anëtarë të Bashkimit Evropian, 26 nga 30 shtete anëtare të NATO-s, në të gjitha këto edhe Italia. Njohja e Kosovës e ndihmon edhe Serbinë dhe çliron atë prej mentalitetit sundues e spastrues të trashëguar prej Miloševićit. Sigurisht ka diplomat perëndimor që sot mund të mendojnë se njohja është e pamundshme. Prandaj nuk duhet synuar. Mirë po, më lejoni të citoj edhe një tjetër italian të shquar, Shën Franceskun e Asisit. Ai thot, fillo prej të domosdoshmës, pastaj bëj të mundshmen, dhe befasisht do të shohësh se ke arritur të bësh të pamundshëm. E domosdoshmja për ne është pavarësia jonë. Ajo është arritur me çmim të lartë, mbi 12.000 të vrarë, rreth 20.000 gradë dhënuara, 1.632 persona endet pa gjetur. Prandaj, ne do të këmgullim me të domosdoshmen duke konfirmuar pavarësin. Pa e vënë kur në diskutim pavarësin dhe sovranitetin, integritetin territorial e institucional të Kosovës, së bashku me miqtan, do të bëjmë gjithçka të mundshme duke ofruar modele të bashkëpunimit rajonal dhe tregtisë lirë, duke kërkuar një pakt të paqes e mosulmimit, duke ofruar reciprocitet pas njohjes për gjithçka, përfshirë edhe trajtimin e pakicave, e duke kërkuar largimin e kriminalëve të luftës prej institucioneve që drejtojnë çështjet e të zhdukurve me dhunë. Po ti përmbahemi kësaj rrugë, sepse tjetër nuk kemi, do të shohim se dhe pamundshmja do të bëhet e mundshme. Kthim prapa nuk ka, sepse nuk duam dhe nuk do të ketë përsëritje të tragjedive.
Ju falimderit të nderuar deputet të kuvendit, ministrat të qeveris, kryetar konjufsa. Grazie mille, signor ministro Di Maio. E falenderojmë.